Ky modeli është thjesht një zgjatim i hallkave të gjata në ato zinxhirin e gjatë që ka dekonstruktuar apo rënuar profesionet më të nderuara në vendin ton. Pra, nuk mendoj që mund të ketë një profesion në botë më të nderuar se profesioni gjyqtarit, se profesioni i mjekut, se profesioni i pedagogut. Nëse doni vijojmë me profesione. Tani, nëse shikojmë me kujdes kulturën tonë, të gjitha këto profesione me apo pa qëllim janë goditur të në mënyrë të themi edhe çdo punë, të themi edhe çdo punë e ndershme etj etj. Po marr. Po e shtojmë këtë pas, nuk e di pse. Jo pa qëllim, po marr këto tre që janë po themi profesione sepse kanë lidhje direkte me jetën tonë sociale, me jetën tonë në vendin tonë. Dhe un jam i prirur të besoj që shqiptarët që vijojnë kërkojnë të largohen nga vendi, nuk largohen kryesisht për shkak se janë të varfër, por për shkak se ndihen fatkeq. Drejtësia e kapur, gjyqtar sharlatan, tani nuk duhet, pra i kërkojnë ndjes gjyqtarve dhe prokurorve dhe avokatëve, që po përgjithsojmë njerëz me integritet. Po, pa të drejtë. Por një model i tillë, mendoj është një shëmti për gjithë kastën, edhe gjeneratën dhe plejadën atyre individëve të cilët përveç profesionit ku kanë investuar gjithçka nga jeta e tyre, nuk kanë gjë tjetër në jetë. Pra kjo ishte shumë e shëmtuar. Vjen rënimi pra, i figurës së gjyqtarit. Shoqëria nuk e gjykoj. Pra jemi, mund të themi që media bëri punën e vet, bëri transparencë për një person i cili ka një shpesh dhe specifik. Por dhe shoqëria reagoi në masën e durë. Nuk besoj që duhet të hym pak më thellë. Apo e kemi tepruar? Jo, nuk besoj. Apo e kanë tepruar? Mbase disa, se nuk mund të generalizojmë diskursin këtu sonde, po unë do të thoja që lidhur me rastin në fjalë, personi më duket sikur jeton tek e shkuara vet. Edhe ka probleme identitare, u prekën këto çështja e identitetit këtu. Po imagjinoni, diçka që edhe nxitet dhe inkurajohet nga kultura e kohës. Pastor, tani trim. Tani lidhur me identitetin. Trim të identitetit. Po. Pse? Vajz grua e bukur. Po. Ta pranojmë. E arrir në kuptimin që është pavarësisht se pavarësisht si ka arritur për ta lidhur me atë që tha kolegu Andoni, është aty, është kryegjyqtare. Pra çfarë dreshin i mungon, ku është mungesa, nëse flasim për një mungesë apo një kompleks, duke lidhur me atë që tha kolegu Dervishi? Ke shumë detaje tek vitet. Ku janë mungesat e kësaj që nuk duket në pamje të jashtme duket se nuk ka asnjë mungesë. Pra ç'të çon këtë të bëj një kryegjyqtare si një adoleshente në kërkim, si një adoleshente në Instagram në kërkim të që fatkeqësisht ku dëgjon të gjërave që ato kërkojnë në Instagram. Individ fatkeqësisht në kulturën tonë individ të cilët janë katapultuar në pozicione të caktuara kyçe qendrore në jetën shoqërore të vendit kanë devijenca të mëdha identitare. Pra, nëse kemi të bëjmë një gjyqtar i cili ushtron funksionet e gjyqtarit apo kryegjyqtarit, por jeton në botën e një sportisti, ose jeton në botën e një misi, apo jeton në botën e një këngëtari rocku, pra nuk ka një sintezë mes dy botëve.